hapje e ringrit institucionet fetare në vend është përcjell në vendin e shenjtë ku do të prehet përjetësisht. Hafiz Sabri Koçi, 83 vjeç, është ndar nga jeta pas një sëmundjeje të gjatë. Në komunitetin musliman janë bërë homazhe në nderim të figurës së tij. I shkreu i muslimanve e drejtoi këtë komunitet deri 2 vite më parë ku u tërhoq për arsye shëndetësore, duke i lënë rrugë drejtuesve të rinj. Haxhi Hafiz Sabri Koçi është një prej qindra klerikëve të përsekutuar i dënuar me 22 vite burg që bën pjesë në plejadën e klerikëve musliman të cilët ja dedikuan jetën fesë dhe kombit. I lindur në Orenjë të Librazhdit, Koçi ka shërbyer si mësues i fesë në fshatin Drisht, nën mufti i Krujës dhe mufti i Kavajës. Pas largimit për arsye shëndetësore nga posti kryesori i muslimanizmit, ai ishte zgjedhur kryetar nderi i komunitetit musliman.